In the ruar zoti Basha, të nderuar koleg, shumë faleminderit për durimin sa e bëm gati salën dhe njëkohësisht edhe për punën jo vetëm gjatë këtij një viti e gjysmë, por edhe gjatë këtyre dy ditëve. Do ta filloj më një herë takimin duke ia dhënë fjalën zotit Basha dhe më pas do lëvizim me çështet e tjera. Zoti Basha. Faleminderit Jorida, pa durimi flet vet, por unë duhet ta nis me një falënderim të madh për të gjithë ekipin që ka punuar për më shumë se një vit tashmë për alternativën ekonomike të Partisë Demokratike, për alternativën që do të siguroj rritje ekonomike, zhvillim ekonomik përmes taksave të ulta, përmes shpenzimeve qeveritare, jo për luks, as për fasada, por për investime që përmirësojnë jetën e qytetarëve, që ndihmojnë rritjen ekonomike, që sjellin më shumë punë dhe punë me paga më të mira. Pak më përpara në takimin final me ekspertët e pranishëm sot këtu, diskutuan paradoksin në dukje të parashtrimit të platformës ekonomike të opozitës në një kohë ku në Shqipëri janë rrezikuar dhe kërcënohen shtyllat themelore të stabilitetit dhe demokracisë. Gjendja aktuale e vendit është e paprecedent dhe kjo për shkak situatës së krimit, të drogës si parathënie, të rënjes së zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Një çështje cilën unë së bashku me Partinë Demokratike, me aleatët tanë, me koalicionin opozitar dhe me një aleancë gjithmonë më të gjerë qytetarësh e kemi në qendër të vëmendjes. Por dua të garantoj çdo qytetar shqiptar se ndërsa kjo sfidë jetike, demokracia, pra zgjedhjet e lira dhe të ndershme, dekriminalizimi, lufta kundër krimit dhe drogës, mbeten në qendër të betejës së aksionit ton opozitar, ne po kështu marrim përgjegjësitë tona si opozit dhe si alternativa për nesër, për t'ju shpalosur shqiptarve, jo thjesht dhe vetëm denoncimet me fakte, argumenta, shifra, emra dhe mbiemra, institucionale dhe ligjore, jo thjesht indinjatën dhe përgjegjësit për këtë situatë, por po kështu rrugët e daljes. Rrugët e daljes të cilat kalojnë pa tjetër nga një model i ri politik në radhë parë të një demokracie funksionale në duart e qytetarit shqiptar dhe jo në duart e një mekanizmi të kalbur të politikës në Tiranë që e ka përdorur po e përdor vetëm për pasurimin e vet dhe një grushti njerëzish me ose pa rekorde kriminale. Shembja e këtij establishmentit korruptuar dhe kriminal është hapi parë që duhet hedhur. Instalimi një modeli politik ku pushtetin ta kenë qytetarët dhe institucionet e ndërtuara nga qytetarët me përgjegjësinë e votës është aja pa cilën nuk mund themi as B dhe as C. Por dua të ndaj sot me shqiptarët lajmin e mirë se opozita po përfundon procesin e hartimit të një alternative të plotë e të gjithanshme, e cila përbën rrugë zgjidhjen, rrugë daljet për shumë nga problemet e përditshme, si që është papunësia, varfria, shkaqe kryesore, por jo vetëm për dëshpërimin, për eksodin, për emigracionin masiv, për zbrazin e Shqipërisë, si që është gjendja dramatike e arsimit, e shëndetësisë, e bujqësisë, e pensionistëve, e shtresave nevoj e kështu me radhë. Në thelb, qeverisja për te i rendit dhe siguris nuk është gjithjetër përse është rishpërndarje të ardhurave. Sa taksa mbledhim dhe si i shpenzojmë ato? Sa herë që kjo punë bëhet keq e mos më keq, sa herë qeveria me dashje pra e menderos këtë punë, përballemi me palavra, me retorik,
Por në thelb gjithçka bëhet e qartë nga shifrat, nga buxhetet. Sa të ardhura mblet qeveria? Çfarë sistemi fiskal ka? Sa janë taksat? Dhe si shpenzon ato? Këtu fjala ndal. Prioritetet e qeverisë apo mungesa tyre janë të skalitura në buxhete. Në ato të planifikuara dhe ato të realizuara. Prioritetet tona që ne i kemi shpalosur, i kemi konsultuar, e po i konsultuar me qytetarët, kanë qenë subjekt i një inspektimit holësishëm dhe i një diskutimi që zgjat për më shumë se një viti me ekspert të njohur ndërkombëtar, europian dhe amerikan. Sonte kam një falënderim të veçantë për Partinë Kristian Demokratë Gjermane, Unionin Kristian Demokratë Gjerman, të udhëhequr nga Kancelaria Merkel, për Fondacionin Konrad Adenauer, të cilët na janë gjendur pranë në këtë proces përmes ofrimit të ekspertizës më të mirë ekonomike, makroekonomike, fiskale. Dua të falenderoj Walter Gloss, drejtorin rezident të Konrad Adenauer në Tiranë, që ndodhet edhe kësaj radhe në krahun tim dhe në krahun e Partisë Demokratike, dhe dua t'i uroj mirëseardhjen edhe para publikut shqiptar dy ekspertëve, MNZ të Konrad Adenauer dhe të Konrad dhe të Partisë Kristian Demokrate, Unionit Kristian Demokrat Gjerman, zotit Matthias Schäfer dhe zotit Matthias Hübscher. Ekspertë ekonomisë, financave që gjatë muajit fundit kanë qenë pjesë e diskutimeve me ekipin ton për programin e Partisë Demokratike dhe gjatë dy ditëve të fundit me këtë ekip që shikoni këtu në sallë dhe të tjerë që nuk ndodhen këtu në sallë, kanë diskutuar në detaje për projekt programin për alternativën e Partisë Demokratike. Kam marrë komente shumë pozitive nga diskutimet e bëra me ekspertët tanë dhe të dy janë shprehur me optimizëm për ofertën tonë programore për alternativën tonë. Projekti programit ton i përgjigjet si sfidave me cilat përballet Shqipëria përmes parimeve më të mira të partive të qendrës djathtë europiane e në veçanti të Unionit Kristian Demokrat, partisë së drejtuar me sukses nga Kancelaria Merkel. Ne ndam të njëjtin qëndrim dhe orientim me ekspertët gjerman se duhet të rikthejmë besimin të politika si instrument ndryshimi për jetën e qytetarëve, besimin tek institucionet e demokracisë, besimin tek liria, tek nisma e lirë, si domosdoshmëri për të rikthyer rritjen e fuqishme ekonomike, rritjen e fuqishme ekonomike si i vetmi gjenerues i mirëqenies, punësimit dhe zhvillimit. Për kthimin e besimit është folur gjatë me ekspertët tanë, kemi folur gjatë së bashku, dhe unë vlerësoj rreth parë këshillën më kryesore të miqve tanë, të dy ekspertëve, jo premtime boshe, jo shumë e për lumë e të rrejshme, si që bëri dhe vazhdojnë çdo ditë qeveria aktuale. Ndaj, angazhimet tona programore janë vetëm realiste, konkrete, të matshme dhe të bëshme. Kemi diskutuar dhe punuar prej muajsh intensivisht, mes nesh, me grupet e interesit, me qytetarët anëmban Shqipërisë, dhe së fundmi, edhe me partnerët tanë ndërkombëtar, veçanti këto ditë me partnerët tanë gjerman, për të hartuar një program të zhvillimit ekonomik, që është pjesë e një programi tërësor, që përcakton mënyrën dhe mjetet, burimet financiare, se si do të arrihen objektivat tanë dhe se si do të mbajmë angazhimet që marrim për para qytetarëve. Ky është rasti për të theksuar se ne besojmë tek modeli i ekonomisë tregut me një komponent të fuqishëm social, zbatuar me sukses në Gjermani nga partnerët tanë politikë në ndërtimin e kancelares Merkel, dhe po adoptojmë në programin ton element të këti koncepti të arsyshëm për realitetin shqiptarë.
Për ne, tregu i lirë, me një komponent fuqishëm social, është më shumë se sa një model ekonomik. Përfaqëson një model organizimi të shoqërisë, pra një rend shoqëror, ku krijohet hapësira për të zhvilluar shpirtin krijues, ku krijohet hapësira që çdo kush përmes lirisë që ofron ky model të mund të shfrytëzojë për përfitimin e tij dhe të familjes tij në maksimum aftësitë dhe mundësitë që jepen dhe ku digniteti njerëzor prevalon mbi ndërhyrjen dhe arrogancën e arbitraritetin e shtetit. Më shumë liri, më pak shtet. Më pak shtet arbitrar dhe arrogant dhe më shumë liri për individin. Nga liria, sigurisht, e lidhur me përgjegjësinë, merr forcë ky model i ekonomisë tregut me një komponent fuqishëm social. Dhe shtyllat e tij janë konkurenca dhe solidariteti. Këtu në këtë model njerëzit e kanë të mundur të jetojnë të pavarur. Dhe po të pavarur të marrin vendime dhe të zgjedhin mënyrën dhe rrugët për suksesin e tyre, për përfitimin e mjeteve të jetesës për vete, për familjen e tyre dhe për tjerët që kanë nën përgjegjësinë e tyre. Ky model i lirisë po kështu nënkupton një qeverisje të përgjegjshme, e cila ju mundëson shtetasve të saj konkurencë të hapur dhe të ndershme, të hapur dhe të ndershme në bazë të shtetit ligjore. Pa monopole, një shtet antimonopolist, një shtet në terma ekonomik, shpall armiqësinë totale me monopolin të hapur apo të fshehtë. Po kështu një shtet që siguron akses të lirë në sipërmarrjen private, mundësinë që çdo qytetar të kyçet drejt për drejti apo si punësuar në sipërmarrjen private, që mbron dhe zhvillon lirinë kontraktuale, që eliminon barrierat administrative dhe i mbron qytetarët nga barrierat administrative, sigurinë e pronës dhe sigurinë e jetës. Partia Demokratike ka besuar prej ditës saj të parë tek shpirti sipërmarrës i njerëzit në liri si forca më e madhe lëvizëse në shoqëri. Dhe ky është rasti të ripohojmë këtë besim bazë që na mbledh së bashku. Ne besojmë të shqiptarët, të rinjt, të trejat, të burrat, të gratë në qytet dhe në fshat. Ne besojmë të përgjegjësia tyre për të marrë përsipër me lirinë e plot vendimet që u takojnë për të zhvilluar ekonominë personale, familjare dhe komunitare dhe për të marrë përsipër edhe rrisqet bashkëshoqëruese. Që këto sipërmarrje të iniciativës lirë të jenë suksesshme është e domosdoshme zgjerimi i hapësirës së lirisë me një kuadër ligjor sa më të thjeshtë, zbatuar me ndershmëri dhe pa diskriminim e diferencim midis nënës dhe djerkës, midis demokratëve dhe socialistëve, me infrastrukturë moderne, me akses në rrjetet e informacionit, me energji elektrike, hidrokarbure dhe çdo lloj tjetër të lirë, mundësi për arsim cilësor për gjithë të lidhur me punësimin, sipërmarrjen dhe tregun. Për ne, kjo arrihet përmes një shteti të vogël dhe efikas, jo të madh dhe zullumqar, shërbëtor qytetarëve dhe sipërmarrjes dhe jo padron të çdo frymori në Shqipëri. Në këtë kuptim, paratë kanë më shumë vlerë nëse investohen me kurajë dhe krimtari nga njerëz të lirë, sesa nëse mblidhen me lopat nga një shtet zullumqar, jo transparent dhe vetë shërbyes. Sepse në fundit, janë njerëzit ata që krijojnë punësim, ofrojnë shërbime, sjellin zhvillim, sjellin mirëqenje. Ndaj tatimet dhe taksat e qeverisë tonë do të përbëjnë gjithmonë pjesën
më të vogël të kostos qytetarëve si përmarjeve dhe do të kthehen tërsisht në shërbim të tyre, që do të thot taksat ulta, takse 6 9%, TVSH 15%, taksat ulta, më pak taksa dhe asnjë shpenzim që nuk shkon tërsisht në shërbim të taksa pagusit. Buskuq, fasada, makina luksi, orendi, zyra, shpenzime marramense për udhëtime, dieta pa fund, e tjerë abuzime që sot i kushtojnë çdo vit buxhetit të shtetit 100 deri në 130 milion dollar. Baras me 50.000 vende pune me rrog minimale 300.000 lek muaj në vit. 300.000 lek në muaj për 12 muaj 50.000 shqiptar mund të pagueshin me parat e shpenzuara kot nga kjo qeveri. Në këtë mënyrë taksat e tatimet nuk kthehen në një barr, një mallkim, një kosto, por në një investim qytetarëve për veten e tyre dhe shteti ka detyrën që këtë investim ta shumë fishoj në shërbim qytetarëve. Këto janë parimet më të mira të CDU-s. Këto janë dhe parimet që udhëheqin dhe programin ton. Duhet të falenderoj nga zemra edhe një herë ekspertët e CDU-s dhe Fondacionit Konrad Adenauer për punën e bërë me ne dhe për vazhdimin e saj deri në përfundimin e këtij projekti së shpejti. Dëshiroj tani t'ja kaloj fjalën ekspertëve gjerman për të bërë një përmbledhje mbi përshtypjet e tyre mbi situatën e Shqipërisë, sfidat e saj, si dhe për të na bërë në mënyrë transparente mendimin e tyre mbi rezultatet që kanë arritur në punën e përbashkët me ekipin e Partisë Demokratike. Gjatë këtij një viti e gjysëm, të gjithë departamentet e Partisë Demokratike, 24 departamente, kanë zhvilluar një punë shumë voluminoze. I gjithë procesi dhe i gjithë materiali është komunikuar dhe në publik, është diskutuar me grupet e ndryshme të interesit. Ne sot këtu kemi vetëm 7 departamente të cilët janë lidhur ngushtësisht me zhvillimin ekonomik dhe që kanë konsideruar dhe që japin input në zhvillimin ekonomik. Një proces i cili do të vazhdoj dhe mëtej dhe do të përmbyllet, sigurisht me mbështetjen edhe të Fondacionit Konrad Adenauer. Unë duhet ja kaloj fjallën Zotit Glos për të thënë idet e tij rreth këtij procesi dhe për vazhdimsin e këtij procesi me Partinë Demokratike. Do të bëja thirrje ABC-s dhe njusis të katër të rilidhin, sepse kjo është pjesa interesante, kemi ekspertët gjerman këtu. Kështu që më lejoni të bëj thirrje të rilidhin komunikimin me qytetarët, të kërkoj miqësisht të rilidhin komunikimin me qytetarët, dhe të filloj momentin kur të dy këto stacionet të rëndësishme televizive së bashku me Ora News të rinisin transmetimin, sepse në fakt, nëse është një ditë mbushur me lajme të rëndësishme, ky është një lajm shumë i rëndësishëm për shqiptarët. Kemi partnerët tanë gjerman, të cilët do të japin mendimin e tyre për platformën ekonomike të opozitës, për alternativën. Shpresoj dhe besoj se ndani me mua mendimin që ky është një interes publik që dëgjohet dhe transmetohet nga shumica e mediave që mund ta bëjnë këtë. E dashur Jorida, e dashur Lulzim, të dashur kolegë, kolege, të dashur miqë të Partisë Demokratike, e dashur Lulzim, arsyeja pse jemi këtu sot në krahun tuaj është e thjeshtë. Partia Kristian Demokrate e Gjermanisë, Partia Demokratike e Shqipërisë janë që të dyja antare të familjes europiane të partive popullore dhe në këtë kuptim ne si Fondacion
politik që ndodhemi pranë Partisë Kristian-Demokrate të Gjermanisë, jemi një partner i cili mbështet këtu në Shqipëri Partinë Demokratike. Dhe unë besoj se jo vetëm ajo çka kemi ka diskutuar gjatë këtyre dy ditëve të fundit me njëri tjetrin, por dhe ajo çka kemi diskutuar dhe hartuar dhe rënë dakord gjatë muajve të fundit, bashkëpunimi për cilën kemi rënë dakord në fushat të ndryshme të bashkëpunimit ndërpartijak, këto marrëveshje mund t'i vëmë re ndërkohë. Sigurisht që bashkëpunimi tonë nuk përfundon këtu dhe ne do ta vazhdojmë dhe më tej bashkëpunimin e deri tanishëm. Lulzim, ndoshta kur jemi ulur këtu në mjediset e Partisë Demokratike para disa muajsh dhe kemi folur për çështje të ndryshme, një prej pikave ka qenë pikërisht programi i politikave ekonomike të Partisë Demokratike, dhe kur kemi biseduar se në çmas do të ishte e mundur që të mundësohej një mbështetje nëpërmjet ekspertëve të CDU-s apo të fondacionit Konrad Adenauer, ne e pritëm mendje hapur dhe me shumë dëshirë këtë kërkesë tuajën dhe u përpoqëm që të bëni më të mirën për t'ju mbështetur. Kur nëse mendoj ditët që e shkuara, ditën e djeshme dhe ditën e sotme, edhe unë vetë i cili që ndodhem në Shqipëri vetëm prej 10 muajsh në këtë vend të mrekullueshëm, mund të them që gjatë këtyre dy ditëve kam mësuar vërtet shumë rreth gjërave dhe atyre elementëve të cilat janë zhvilluar apo janë duke u diskutuar për sa i përket fushave sektorëve të arsimit, të shëndetësisë, të infrastrukturës dhe të bujqësisë, është një shkëmbim shumë intensiv gjatë këtyre dy ditëve të fundit dhe janë dy ditë të rëndësishme të cilat do të më ndihmojnë mua dhe fondacionin që unë drejtoj në Shqipëri për punën e mëtejshme. Kur shikoj dhe mënyrën shumë intensive dhe punën shumë intensive me të cilën Partia Demokratike është angazhuar gjatë këtyre ditëve, për besoj që kjo ka lehtësuar dhe punën e ekspertëve tanë dhe kontributin e tyre në gjatë këtyre dy ditëve, ndaj dëshiroj gjerasin të falenderoj si përfaqësuesit e Partisë Demokratike, bashkëpunëtorët e Partisë Demokratike, por dhe ekspertët. Bashkëpunimi ynë do të vazhdoj dhe mëtej dhe uroj që nëse është e dëshiruar, ne do të vazhdojmë të marim pjesë dhe të mbështesim këtë proces. Kur flasim për temën e arsimit, për temën e infrastrukturës, të bujqësisë, sa për të përmendur këtu disa prej sektorëve, pra kur kemi diskutuar për këto fusha, besoj që kolegu im, Matias Shefer, do të flasë në mënyrë më të holësishme për mbajtjen konkrete që është folur. Ajo që ka mua më ka lënë mbres, është se është dhe atmosfera shumë miqësore, është zhvilluar biseda dhe bashkëpunimi gjatë dy ditëve të fundit, ndaj gjerastin t'ju falenderoj. Sfidat ndodhen për paranesh, dhe sfidat janë pikërisht të tilla që këto sfida ekonomike të përkthehen, të përfundohen, të finalizohen në një program ekonomik i cili do të shërbej dhe për fushatën elektorale, dhe jam i sigurt, edhe duke pasur parasysh mënyrën se si janë zhvilluar bisedat e ditëve të fundit, që do të kemi një hartim, do të hartohet një program shumë i mirë ekonomik, në mënyrë që popullësia e Shqipërisë të ketë dhe më shumë qartësi se cila do të jetë rruga ekonomike e Partisë Demokratike për procesin e zhvillimit ekonomik në muajin në vijim. Do të keni patjetër mbështetjen e fondacionit tonë në këtë drejtim. Falenderoj shumë Valter për bashkëpunimin e deritanishëm dhe ato që do të vi më pas. Në fakt në takimin e parë që ne kemi pasur bashkë, kemi hasur në një grup studentësh që po protestonin në reformën e arsimit lartë dhe kemi diskutuar gjatë për arsimin dhe jo
rastësisht ishte pikërisht arsimi një nga temat kryesore që ndoqi dhe diskutimet e këtyre dy ditëve. Unë nuk e di për mediat, në fakt me gjithë respektin për zotin Basha dhe zotin Klos, po për mua pjesa më interesante e takimit fillon tani. Zoti Matias Shafer është një nga ekspertët më të mirë që harton politikat ekonomike dhe drejton ekipin e politikave ekonomike në fondacionin Konrad Adenauer Stiftung në Gjermani, që mbështesin dhe CDU-n. Ka qenë gjatë dy ditëve të kaluara intensivisht me të gjithë kolegët që drejtojnë secilin prej departamenteve të zhvillimit rural, të financave publike, energjisë, arsimit, të teknologjisë informacionit, duke u përpjekur për të krijuar një kuadër të përgjithshëm zhvillimit ekonomik që ka një dhe vetëm një qëllim të vetëm, kthimin e rritjes ekonomike, mirëqenies dhe rritjen e punësimit. Pa dashur që të zgjatem, do jap fjalën zotit Shefer për të folur në detaje në lidhje me eksperiencën që ai pati gjatë këtyre dy ditëve dhe për procesin në vijim. Zoti kryetari, dashur zoti Basha, Jorida, të nderuar zonja dhe zotrinj. Kanë qenë dy ditë shumë intensive. Nga njëra anë, sepse sfidat para të cilave qëndron shoqëria dhe ekonomia shqiptare janë të mëdha, por nga ana tjetër gjithashtu, dhe kjo është një gjë që dua që ta them që në fillim para se të kaloj tek disa pika të programit ekonomik, pra mbi të gjitha mua më bindi shumë serioziteti me të cilin ne shkëmbyem ide me njëri tjetrin, me ekspertët e Partisë Demokratike, folëm për problemet e situatës ekonomike, por gjithashtu edhe për pikat konceptuale për të zgjidhur këto probleme në programin e zgjedhjeve të ardhshme. Ishte një përgatitje shkëlqyer dhe shumë shpejt ne arritëm që të hynim në një diskutim shumë të sakt, shumë serioz, dhe për këtë sigurisht nga ana ime, edhe nga ana e kolegut Matias Hypsher, ju falenderoj shumë. Ludwig Erhard, ministri ekonomisë, i cili ka qenë në kohën e kancelarit Adenauer dhe njëri nga etërit e fondit ekonomik, ka thënë gjithmonë 50% gjysma e një suksesi ekonomik është besimi dhe psikologjia. Kështu që besoj se këto janë dy pika shumë të rëndësishme të cilat janë na ndihmojnë për të ecur dhe për të mos e humbur fillin e diskutimit dhe sipas këtyre pikave ne u orientuam në diskutimet tona. Pra si mund ta krijojmë besimin e shqiptarve, besimin tek institucionet, tek politika, tek përfaqësuesit e tyre, të cilët në fund të fundit janë aty për të sjellur ndryshim, për të sjellë ndryshim ekonomik. Dhe besoj se me këtë program në shumë pika të tij ne kemi mundësinë që ju në Shqipëri tu ofroni qytetarve sërish të jepni, të ofroni atyre një përgjigje të sinqertë dhe të realizueshme se si do ta ringrini në këmbë ekonominë shqiptare. Dhe kjo është pikërisht pika e dytë e rëndësishme, pra rritja. Është një pikë shumë e rëndësishme që u përmendet edhe në fjalën e kryetarit. Njerëzve nuk duhet të bëjmë premtime boshe, por duhet të ofrojmë perspektiva realiste, duhet të kemi guximin të vendosim prioritete për t'i çuar gjërat përpara, ato gjërat të cilat janë të rëndësishme. Dhe edhe në këtë pikë po përmend një citat sërish të Ludwig Erhard, i cili që herët në historinë e Republikës Federale Gjermane ka thënë: ne nuk bëjmë dot magji në politikë, por ajo që mund të bëjmë është të punojmë fort. Pra, duhet të punojmë
në politikë dhe në ekonomi, dhe duhet të marrin të mirë qenë faktin që njerëzit në vendin tonë, në ato kohë Gjermania, por sot jemi këtu në Shqipëri, duhet të punojnë gjithmonë shumë. Dhe ne vetë duhet të krijojmë atë kuadër në të cilën mund të punohet, sigurisht për të mirën e gjithë secilit, të të gjithë shoqërisë. Kjo është ideja jonë, pra një ekonomi tregu sociale, e cila është e lidhur me shumë punë, me sfida, me besim, dhe pikërisht këto janë bazat e rritjes ekonomike. Dhe tani, në fakt do të kaloj në programin konkret, ekonomik, për të cilin e diskutuam këtu, shumë ishin diskutime të hapura, dhe ne sollëm idet tona të cilat ndërthureshin gjithmonë, të cilave u riktheheshim edhe të cilat ndërthureshin gjithashtu edhe me përvojën dhe me idet e ekspertëve shqiptar. Nga këndvështrimi im, ky program është i përshtatshëm për të zgjidhur shumë probleme që frenojnë rritjen ekonomike në këtë vend dhe për të sjell një kurs më të shpejt dhe më të fuqishëm rritjeje në këtë vend. Thelbësore për këtë gjë është situata e infrastrukturës publike. Çfarë prioritetesh vendosen këtu? Pra, çfarë prioritetesh duhet të vëmë në këtë pikë? Si mund të zhvillohet infrastruktura e cila në thelb u jep njerëzve mundësit që të përdorin potencialet e tyre, që të përfshihen me idet e tyre në dinamikën ekonomike dhe që të mos jenë pasiv, të mos jenë të varur nga ato që u jep shteti, por që të marrin vetë situatën dhe gjithashtu dhe përgjegjësitë e tyre në dorë dhe për të qëndruar sërish në këmbë. Këto janë element shumë të rëndësishme dhe pikërisht në këtë drejtim, infrastruktura, ndërtimi i rrugëve, i aeroporteve e të tjera, që në këtë pikë fillon me ndërtimin e rrugëve, por vazhdon edhe me infrastrukturën në fushën e arsimit. Të gjitha këto janë ato pika kyçe të cilat mbështesin procesin e rritjes, me qëllim që qytetarët të bëhen sërish të pavarur dhe të veprojnë. Një pikë rëndësishme është gjithashtu edhe arsimi. Në këtë drejtim ne arritëm shumë shpejt në përfundimin që shumë e rëndësishme është këtu që të rritet cilësia në fushën e arsimit dhe gjithashtu edhe pritshmërit e njerëzve nga fusha e arsimit, me qëllim që njerëzit ta gjejnë veten në një zhvillim dinamik dhe t'i vënë thekset pikërisht aty ku duhet. Sa më herët që fëmijët të bëhen dhe të ndihen pjesë e sistemit të arsimit, e infrastrukturës, aq më të mira janë perspektivat për të realizuar një rregull ekonomik dhe një program ekonomik i cili mbështetet nga një dinamik e sektorit privat. Gjithashtu dhe jo thjesht nga shteti, sepse në fund të fundit shteti është si përmarrësi më i keq i mundshëm, pra duhet që të mbështetet iniciativa private. Reformat dhe ndryshimet në sistemin e taksave janë gjithashtu të rëndësishme. Duhet krijuar bindja që të kemi një sistem taksash të thjesht, transparent, me qëllim që të ardhurat e njerëzve të mbeten, shumica e tyre të mbetet po tek ta. Dhe kemi zhvilluar disa propozime në fushën e taksave të cilat duhet që të kontribuojnë për të mbështetur dinamikën si përmarse. Kjo është një përvojë nga e cila të cilën ne kemi bërë gjithashtu në Gjermani dhe kjo të qonë në rritjen e vendeve të punës, në rritjen e mirëqenjes. Këto janë disa ide në fushën e politikave të taksave për të arritur rritje në ekonomin shqiptare.
dhe nëpërmjet rritjes ekonomike mund të krijohen vende të reja pune, duke krijuar në këtë mënyrë bazat e barazisë sociale. Pasi dua të theksoj se përzierja e rendit të lirisë ekonomike e kombinuar me një ekuilibër social përbëjnë bazat të rëndësishme edhe për ato shtresa apo për ata personat të cilat kanë vështirësi apo kanë më të vështirë që të jenë pjesë e ekonomisë lirë të tregut. Pra, duhet kemi të lidhim dhe të kombinojmë si përgjegjësinë individuale për sipërmarrjen ekonomike, por dhe përgjegjësinë sociale për shtresat më të dobta në mënyrë që ekonomia shqiptare të mos përmirësohet vetëm ekonomia shqiptare, por dhe shoqëria shqiptare, pasi nuk flasim vetëm për rendin ekonomik, por dhe për rendin shoqëror, për atë rend shoqëror në të cilin ne duam të jetojmë. Në këtë kuptim, dëshiroj që për dy ditët e fundit të shpreh falënderimet dhe vlerësimet për të gjitha çështjet që kemi biseduar gjatë dy ditëve të fundit. Dhe këtu nuk kam përmendur të gjitha çështjet për cilat ne biseduam, por besoj se të gjitha potencialet e këtij vendi janë të tilla që ju mund të ofroni impulse që këto potenciale të mund të shfrytëzohen në të ardhmen akoma më mirë dhe shumë më mirë se çka ndodhur në periudhën e fundit. Edhe njëherë ju falenderoj që kishim mundësinë të ishim pjesë e këtij procesi dhe ju uroj shumë suksese. Faleminderit Matias, edhe unë dua të falenderoj ekipin e drejtuar nga Zoti Spaho të programit në Partinë Demokratike për të gjithë punën deri tani. Unë dua të ndahem me dy mesazhe kryesore nga ky takim. Së pari, rikthimi i besimit, që është shumë e rëndësishme, dhe ky program e rikthen besimin. Dhe së dyti, ky program rikthen rritjen ekonomike të bazuar në nxitjen e sipërmarrjes lirë, por duke pasur parasysh edhe termin e ri që sot Zoti Basha prezantoi, ekonomi sociale e tregut. Ekonomi e lirë e tregut, por me një konsiderat për shtresat veçanta sociale. Për ta mbyllur do t'i jap fjalën Zotit Basha dhe ne do të vazhdojmë më pas pa media. Faleminderit Rita. Ndërsa Zoti Shefer në konsideratën e tij bëri mbylljen më të mirë të kësaj pjese të hapur për media të takimit, ne do të vazhdojmë punën e madhe që është bërë deri tani, por që është akoma e papërfunduar dhe do të përfundoj vetëm pasi të marri vulën përfundimtare përmes konsultimit me qytetarin shqiptar, me të riun shqiptar, me fermerin shqiptar, me të papunin shqiptar, me pensionistin shqiptar, me biznesin shqiptar, me gjithë shqiptarët, me përjashtim të zullumit shqiptar që është establishmenti politik shqiptar këtu në Tiranë, i cili nga ky program dhe nga programi Partisë Demokratike nuk do të pres asgjë tjetër përveç se shkelmit për të shkuar atje ku e ka vendin dhe për të hapur rrugën e lirisë dhe zhvillimit dhe taksave të ulta dhe të punësimit. Kështu që falenderoj edhe njëherë mediat, në veçantë ato që ndenjen me ne live, ato të tjera që patën programacionin e tyre, shpresoj që do të kenë mundësinë të reflektojnë besnikrisht këtë moment të rëndësishëm të krijimit të një besimi reciprok midis dy partive si motra, Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe Unionit Kristian Demokrat Gjerman të kancelares Merkel, edhe si një garanci, si një shenjë fort besimi për Partinë Demokratike, për qytetarët shqiptarë në këto kohë ku nevoja për besim dhe shpresë për të nesërmen është më e madhe se kurrë, dhe se kjo është një zgjidhje solide e mirë për mira shqiptar që marrin rrugë të dëshpërimit drejt Gjermanisë. Sot kemi një lajm të mirë. Kemi gjermanët këtu, që kanë marrë rrugën e shpresës dhe të besimit për të krijuar bashkë me Partinë Demokratike, bashkë me ne, bashkë me qytetarët shqiptar, një Shqipëri ku të jetohet më mirë, të punohet më mirë, të shijohet jeta më mirë, pra për një nesër me të sigurt dhe një ekonomi të fortë, me alternativën tonë taksave të ulta, të shtetit në shërbim të qytetarit dhe të liris si koncepti bazë, si vlera themelore e Partisë Demokratike dhe Shqipërisë përparuar. Ju faleminderit.